Aktori njohur hedh poshtë akuzat për të dashurën. Vetëm dy ditë më parë, nëpërmjet disa story në Instagram, aktori portokallis akuzoi rënë të dashurën e tij për tradhti. E gjithë kjo histori aq shumë e përfolur duket se nuk është as pak e vërtetë. Sipas aktorit, të gjitha fotot që janë publikuar në story nuk janë hedhur nga vetë ai, por nga disa hakera që ja kishin vjedhur Instagramin. Sot ai ka fshirë të gjitha postimet ku ka falendëruar menaxherin e tij që ka arritur të arrimar faqen e Instagramit. Në krahun tjetër ka akuzuar rënë persona dashakeqes, të cilët do të marrin dënimin e merituar. Ai ka dhënë dhe një dëshmi si për të shuar të gjithë zërat se ato nuk janë darë me anë të një screenshoti ku shikohen njoftimet që i kanë ardhur nga dashuria, siç e ka vënë ai emrin.